mbreni prokurorin, bëj detyrën e vet dhe kini besim të drejtësia. Mos bëni dhe ju gabimet që gjoni natë për natë në televizor që fillojnë dhe merren emrat e prokurorëve në vërgoj dhe pastaj sa herë që ngrihet një akuzë, merren me ata që ngrenë akuzën. Sot drejtësia në Shqipëri ka nevojë për mbështetje dhe për të besuar se edhe në këtë rast drejtësia do të bëjë detyrën e vet. Prandaj do ju lutem, edhe emrat e personave të dyshuar merreni me kujdes, sepse deri kur të shprehet drejtësia, të gjithë duhet të kenë të drejtën e prezumimit të pafajësisë. Zoti Balla, është marrë forcerisht kjo vajza? Kjo vajza është marrë forcerisht apo më thon se është shumë e rëndësishme? Do ishte një gabim fatal i imi nëse unë do hyja të bëja sot vlerësime të kësaj natyre. Unë jam sot këtu për të dhënë një mesazh kundër dhunës me bazë gjinore dhe dhunës seksuale. Ndërkohë që nga ky moment e më këndej, apeli im edhe për ju gazetarët e nderuar të Vlorës është që hiqni dorë nga përdorimet e emrave të tjerë më radh dhe kini besim të drejtësia. Unë kam shumë besim që Prokuroria e Vlorës, jam informuar nga drejtori ynë këtu, që Prokuroria e Vlorës e ka vlerësuar maksimalisht këtë çështje dhe natyrshëm që besoj e shpresoj. Maksimalisht, megjithatë analizat po kryen pas 5 ditësh. A keni një koment mbi këtë dhe kjo ngjarje është pasuar me një sër linçimesh dhe kërcënimesh publike nga të gjitha palët e familjarëve të përfshirë në këtë kundrejt gazetarëve? Masa për të letemi... Atëre, urdhrat e prokurorisë, unë nuk kam tagër t'i ve në dushim. Unë jam ministri i brendshëm dhe